Dy punonjës policie në qarkun e Tiranës janë konfirmuar pozitiv me koronavirus. 7 të tjerë, vetëm në kryeqytet, janë vetëkarantinuar, nga 17 në total në të gjithë vendin. Të prekurit me Covid-19 janë efektiv të Rendit. Virusin ata dyshohet a kenë marrë gjatë punës tyre në teren. Një prej të prekurve ndodhet i shtruar në Spitalin Infektiv. Autoritetet shëndetësore u kanë bërë tamponët edhe kolegve e disa prej familjarve të tyre, me të cilët efektivët e prekur nga virusi kam pasur kontakte ditët e fundit. Përveç 7 efektivëve të vetë karantinuar në Tiranë, 6 të tjerë janë izoluar në banesat e tyre në Elbasan, 3 në Korç dhe 1 në Berat. Punonjësit e vetë karantinuar kam pasur kontakte me kolegë e familjar të infektuar më herët. Për të parandaluar për hapje në mas të Covid-19, në hyrje të Drejtorisë Vendore të Policisë të Tiranës, funksionon tuneli desinfektues. Qytetarët që futen në këtë godin për të marrë shërbimin nuk lejohen pa mask. Një tjetër mas e marrë këtë të marrë për shkak të situatës së krijuar në vend, është ankimimi që do të bëjnë qytetarët e kapur në shkelje të kodit rrugor. Ata do të paraqesin online në e-Albania për të evituar radhët e gjata në zyrat e Komisionit të Shqyrtimit të Kundravajtjeve Administrative.